Të ndëruar shikues, në këtë hapësirë ne do të ndalemi pikërisht në një shqetësim sa i papërfillshëm aq edhe i rëndësishëm në jetën e gjithë secilit prej nesh. Shpesh në fakt vihet re edhe nëpërmjet evidencave të ndryshme se Tirana apo Shqipëria çdo ditë më shumë po kaplohet nga një bum ndërtimesh, çka shkojnë paralelisht edhe me mungesa të parkimeve të automjeteve. Ku si rrjedhoi këto të fundit, tashmë shkojnë nën tokë. Pra, si rrjedhoi edhe e ndërtimeve të pallateve të ndryshme, kanë kështu mundësi edhe të parkimeve nën tokë. Por, sa të sigurta janë parkimet nën tokë, sa janë masat të ndërmarra nga gjithë administratorët, apo edhe ndërtuesi se përket parkimeve nën tokë me sistemet antizjarë, apo edhe problemet e tjera natyrore, këto dhe shumë detaje tjera, ne do të kemi mundësi të diskutojmë në studio, pikërisht me Isidor Koti, administrator. Mirëmëngjes, mirëseerdhët. Mirëmëngjes, mirëse u gjeta. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni me ne. Në fakt, për sa i përket shqetësimit që ju vetë keni ngritur, për sa i përket parkimeve nën toksore, për të shkuar direkt në temë, cili është shqetësimi i juaj? Ishte një reagim në fakt krejt formal, sepse para 3-4 ditësh, referuar dhe lajmeve, në një nga parkimet nën toksore të Tiranës së Re, ndodhi një zjarr që përfshiu disa makina, por ky është një rast i përsëritur në mënyrë të vazhdueshme në shumë zona të Tiranës, pra nuk është se ka një specifikë konkrete, por kjo tregon që ka një problem që jo thjesht duhet ngritur, por edhe duhet filluar merr masa për të sistemuar dhe rregulluar këtë lloj problemi, i cili në pamje të parë, siç edhe ju e prezantua, duket po thuaj se i pa përfilshëm, por në optikën time, prej gati tashmë 10 vjetësh në administrimin e disa pallateve në për komunitete në kryeqytet, po vërej që ato mund të kthehen në një rrezikshmëri serioze për së pari për jetën e qytetarëve, por dhe për pasurinë e tyre, që janë banesat, përfshir tjetër dhe parkimet, sepse parkimet sot për rritjes së vërtetës kanë një kosto jo të vogël, janë rritur ndjeshëm. Në çfarë aspekti e kam nisur unë këtë lloj reagimi në rrjetet sociale që troqi dhe vëmendjen besoj dhe tuajin, ka pas lidhje me një krahasim që unë kam bërë që në fillim të reagimit, që këto rreziqe ja kalojnë ndonjëherë dhe tërmeteve. Pse? Sepse ne kemi përjetuar para pak vitesh 2-3 tërmete dhe pam dhe pasojat e tyre, por kur flasim për problemin e rrezikshmërisë që shfaqin parkimet, ato duhen parë në një siguri të vazhdueshme dhe një trajtim serioz nga komuniteti së pari, pra nga vetë bashkëpronarët, por dhe administratorët e tyre dhe mbi të gjitha, edhe një thirrje edhe për të gjithë ndërtuesit, të cilët nxitojnë të mbarojnë shpejt pallatet dhe të vazhdojnë të hapin gropat e tjera për pallatet e rinj, por harrojnë të mbyllin siç duhet probleme delikate që kanë të bëjnë me atë që quhet barku i pallatit, atë që është pra nën toku, çdo gjë pothuajse ndodhet aty, duke nisur me themelet e pallatit, të cilat rrezikohen ndonjëherë nga mungesa e sistemit të hidrantëve, duke vazhduar me sistemin e sinjalistikës, i cili mungon në të shumtën e rasteve, nëse kemi parë në pallate të thjesht normal, nuk ekziston dhe bëhet shkak shpesh për burim aksidentesh. Pastaj, për sistemin e hidrantëve që gati në 90% të pallateve të Tiranës mungon, që do të thotë, në qoftë se bie një zjarr, siç është rasti i temperaturave të larta që tashmë ne po i përjetojmë, apo në qoftë se kemi një makinë benzin-gaz që bëhet dhe shkak her pas here për të rënë zjarr në makinë dhe për të vazhduar më tej me ato që janë ngjitur, edhe për të shkaktuar një problem jo vetëm monetar, por edhe që rrezikon jetën e njerëzve, sepse zjarri ka gjithmonë prirjen për të shkuar nga parkimi dhe për të ngjitur sipër. Dhe ka pasur raste në fakt në Tiranë, ndoshta të lokalizuara dhe të kapura shpejt, por ka pasur dhe raste të tjera, të cilat kanë ndodhur natën, edhe mua më kanë ndodhur në pallate, ku ka rënë orën 2-3 natës dhe për fat të mirë kanë shpëtuar jetë njerëzit, sepse mund të kishte ndodhur tragjedi. Që të thotë, të gjitha këto janë në një farë mënyrë një lloj kampane alarmi që të gjithë ne jo thjesht duhet të na zgjojnë ndërgjegjen, por duhet të fillojmë të kërkojmë më shumë së pari nga vetja, por dhe nga ata të cilët ju blejnë një apartament dhe një parkim, por dhe ndaj atyre që marrin
pozicionin e administratorit, pra për të administruar këtë pjesë të bashkëpronësisë. Dhe krahas gjitha problematikave që ju renditet edhe thirrjet që bëni, që me drejtë është shumë e rëndësishme, dalemi pak tek aspekti teknik, ligjor, si duhet funksionoj. Natyrisht që vëmendjen një pjesë në cilën ju thatë që duhet të tregojnë kujdes ndërtuesit, që ta përfundojnë pra gjithë strukturën ndërtimore bashkë me pjesën me vëmendjen e theksuar, me pjesën e nëntokës, për para se të nxitojmë për një ambient tjetër. Këtu kemi parasysh pak edhe atë që ne njohim kolaudimi, se vërtet mund tjetë përgjegjësi e komunitetit e bashkëpronarëve e qytetarëve cilët kanë bler apo marrin me qira apartamentet të një pallati të caktuar, por nga ana tjetër, a është përgjegjësi direkte e tyre, apo është përgjegjësi institucioneve që japin që në shkruajnë pra procedurat teknike për kolaudim në bashkëpunim me ndërtuesi. Koa ka të reguar që pa tjetër... Pra kush e bën këtë në thonjë za rolin e policit për të vëzhguar nëse të gjitha parametrat teknike janë plotësuar nga ana e ndërtuesit. E qartë, unë jam në pozitat e një përfaqësuesi të komunitetit, pra një person që mbroj interesat publike. Dhe nuk e kam fare problem të them që institucionet janë problemi kryesor në këtë histori. Nuk dua të përmend emra institucioni, sepse ne e dim që të kolaudohet një pallat, duhet marr firma dhe vula institucione përkatëse dhe personave përgjegjës, të cilët duhet të shkojnë të kontrollojnë çdo detaj, çdo element përpara se të marri nën ombrell vet institucioni përkatës, pa përmendur dhe njëherë emra tash, dhe për t'ia kaluar publikut, pra komunitetit, për të thënë që çdo gjë është në rregull, ju vazhdoni tani dhe administrohuni. Koha ka treguar në gjithë këto vite që nuk është marrë seriozisht ky fakt. Dhe ne tani po vuajm pikërisht këto pasoja. Këto pasoja të cilat po shtohen dhe është, le të themi, një përgjegjësi e shtuar për komunitetin që të rikuperojë këto mungesa dhe të investojë nga xhepi i tij për të sistemuar këto problematika, të cilat me kalimin e kohës nuk ka përshtypje që do shtohen, nëse ne nuk i paraprim. Institucionet për arsye të rrethanave politike ndrohen stafet, njerëzit, ne kemi parasysh. Shkohet, kontrollohet pallati, ca gjëra hapet një sy për ca gjëra mbyllet, por ne nuk kemi për të analizuar dhe për të le të themi për të denoncuar njerëz të cilët japin firma dhe vula në për letra për t'i thënë dhe për t'i dhënë drejtim pallatit që tashmë çdo gjë në rregull. Ne kemi parë me sy tanë, unë tash kam një përvojë 10 vjeçare tashmë në përpallate, po ka edhe vite të tëra, pas viteve 90 kur janë ndërtuar një mori pallatesh në Tiranë dhe në qytetet e tjera, kur ka pasur pallate që kanë mbetur pa ascensor, kanë mbetur pa sistem të rregull, depozitash, pompash, pa sistem gjelbërimi rreth rrotull dhe prapë janë kolaudur. I pa kompletuar si pallat, do të dorëzuar. Si mund të kolaudohet? Që këtu është shumë e thjeshtë për ta gjetur gabimin dhe problemin. Por ju thash, këto janë çështje që kanë institucione përkatëse që duhet të merren. Isidor, ndalemi pak nga një këndvështrim tjetër, nga këndvështrimi i blerësit. Pra në rastin konkret jemi përballë faktit sikundër thatë edhe ju që çmimi i një garazhi është mjaft i shtrenjtë. Pra varion nga 10.000 euro deri në 40.000 euro. Ka dhe garazhe sot në zonën e bllokut që shiten me 60.000 euro. Në fakt, nuk e dija këtë. Tani, në nga këndvështrimi i një qytetari, nëse unë shkoj të blej një garazh i cili për thënë vërtetën kushton shumë, çfarë duhet kemi parasysh unë edhe nëse nuk është zbatuar nga institucionet, le të themi dorëzimi i pallatit brenda kushteve? Çfarë duhet kemi unë parasysh për ta ndier pronën time, siç është makina në këtë rast apo dhe jetën, larg qoftë të sigurt. Pra çfarë kushtesh duhet plotësoj një sistem nëntoksor parkimi për të qenë le të themi brenda parametrave? Do të ndajmë dy momente. Pa. Në qoftë se është një pallat i ri, në ndërtim ose në i përfunduar pothuajse, përpara se ta blesh, unë do të sugjeroja që ta vëzhgoje mirë apartamentin patjetër, por dhe në qoftë se ke vendosur të blesh garazh, duhet të shikosh, të pyesësh inxhinierin zbatues nëse i ka të gjithë parametrat. Dhe pse jo ti hedhësh edhe një sy. Edhe garazhi dhe të shikosh a janë në rregull sistemi ndriçimit, sistemi sinjalistikës siç e tham, hidrantët mundësisht që në shumicën e rasteve mungojnë, por pse mos e kërkosh kur shkon dhe blen me një kosto të tillë, nëse bën 50, shto dhe më mirë 2000 euro dhe të jesh i sigurt se sa të marrësh. Në shumicën e rasteve ne në fakt e blejmë në letër, sepse ne nuk e dim kurse si do ta zbatojë. Kur bën një kontratë porosie. Por ka dhe, shiko, ka dhe një problem nga ana jonë si blerës, po flas në aspektin e komunitetit. Neve kërkojmë llogari kur nuk duhet,
dhe reagojnë prap kur nuk duhet. Që dhe thot, në që se gjdo gjë është kopsitur, me letra, me regulat për katës institucional, kujtojemi pas 6 muajsh, një viti, apo disa vitesh, që kjo mungon. Është ky momenti kyç, kur ne shkojmë, për para se të bëjmë kontratën të nëteri, apo të hedhim lekën në bank, tek ndërtusi, të kërkojmë llogarit, i themi, ta blejmë këtë, por ka, kam këto kërkesa. Kam një rast konkret në zonën e rrugës së barikadave, tani po marrim një pallat në administrim, për ta ilustruar, po e them këtë, që banorët akoma nuk kanë marrë hipotekat, pra pallati nuk është dorëzuar akoma, një pjesë e tyre kanë hyrë dhe kanë filluar në gjuhën popullore, po e them, ti bëjnë zbor ndërtuesit. Që do të thotë, kanë filluar të kërkojnë llogari me pika, ku është kjo, pse mungon trau i parkimit, pse nuk kanë ndryshim te 4-3, pse mungon pompa thithse që quhet pjesa që nxjerr ujrat, nën toksor që nxjerr sipër në pjesën e rrafin 0 pra. Po, në katin 0. Është dhe kusht më pozitiv janë në këtë histori që unë shikoj që njerëzit janë bërë bashk. Dhe kur banorët bëhen bashk, të gjithë i kanë frikë. Dhe nga institucionet më të larta, sepse në momentin që ankohesh, reagon duke dhe përgjigje. Të bëhesh bashk dhe të jesh informuar janë dy çështje krejt të ndryshme, zoti Koti. Shiko, ti jesh i informuar, pra, sidomos në them, eksperiencën tuaj dhe vjeçare. Beso dhe kontrolo, pra, vërejt, në qofë se të thonë që është kështu, shko dhe shiko e kontroloje. Pra, beso dhe kontrolo. Pra, në qofë se unë marrë një pronë, investoj djersën e jetësime, dhe nuk shkoj të kontroloj, si e kam, ka pasur raste që jam ndeshur me banor, të cilët nuk kanë ditur ku e kam parkimin e tyre. E kam bler para 2 vjetësh dhe nuk kam shkuar të parë. Po si mërë ti vete edhe një qere me lek, po i dhe nuk e di ku e ke parkimin, dhe e shikon parkimin, një rast i fundit që më ka trënditur, të bler në ambjente dhe bashkëpronësis. Pra, aty ku janë dy korsi, se ka dhe qudira, më ka rastisur qudira të kësaj natyre, ku në katë minus 2, në momentin e korsive ndarse, një prej pjesve, le të themi gjepave të korsis, ishte shitur si parkim. Gjë që nuk e konceptoj dot si mund të shitet një pjesë e hapësirës për bashkët, ndërkohë që aty duhet të kalojë makina, ai e ka vend parkimit. Dhe në fakt ka historira që nuk përfundojnë. Do doja shkurtimisht edhe në këtë pak kohë që na ka mbetur diskutonin edhe një pjesë tjetër, ku për thënë vërtetën është shqetësuese në rastin le të themi kur ndërtuesi mundohet të shfrytëzojë maksimalisht sipërfaqen e tokës që ka për të ndërtuar, përfundoj me një hyrje garazhi me një lloj pjerësie ekstreme. Pra nuk e di nëse e ke vënë re, ndoshta tani nuk ndodh më, po më përpara ka parkime nën toksore të pallateve në Tiranë që kanë një pjerësi mbi 10 apo 12%. Ku për të thënë vërtetën, nëse nuk ke një makinë gjendje të mirë, le të themi deri diku të kolauduar, nuk ja del dot angjisesh. Mua më kam përshtypje që vetëm pallate, po edhe qendra tregtare e kam parë pjesë të pjerta të tjera. Por ato vazhdojnë të ekzistojnë edhe në pallatet që janë në ndërtime sipër, më ka bërë përshtypje, ndoshta edhe për arsye teknike të ndërtimit të pallatit, bëhet një pjerësi e tillë që për makinat, sidomos po themi të viteve 2000, 2005, 2010, e kanë shumë të vështirë që të sidomos të ngjiten. Do të ngjecin makinat aty ose do të detyrohen të zbresin disa herë. Ta marrin me po, edhe të japin gazit në ekstrem. Kjo është problemi pra i kolaudimit. Është një problem shumë serios që ti në momentin kur e kontrollon, sepse procesi i kontrollit të një ndërtimi nuk është përfundimtar. Ti e kontrollon në avans dhe ti shikon e projektin. Nëse ai e deklaron, po themi që pjerësia është 5 metra, ndërkohë na del 8, kthehem mbrapsht, mos e lejo të bëhet. Por tash mbyllet një sy, vazhdojnë dhe e vuajnë njerëzit. Edhe një pyetje të fundit, zoti Koti. Mund të ndodhë që një pallat mund të ketë gjitha kushtet teknike, çfarë parashikon ligji edhe në aspektin nën tokës, pra çdo gjë mund të jetë e kopësitur, mund të jetë edhe teknikisht e realizuar. Për 1001 arsye ndodh një incident, një shkëndijë elektrike, një mospastrim në mënyrë persistente themi të kanaleve kulluese etj. Mund të çojë në përmbytje ose dhe në zjarr. Këto, tani do të ndalim tek çështja tjetër. Për të ndërhyrë emergjencat që kemi parasysh këtu zjarfikset, a janë në kapacitet, po themi lartësisht, të ndërtuara pallatet e reja apo parkimet
e pallateve të reja në atë formë që të lejojnë aksesueshmërinë për çdo rast aksidenti, zjarrvënje në nëntok, të futjes së automjeteve të zjarrfikses. Ka pallate që ofrojnë këtë mundësi dhe këto kushte, por ka dhe shumë të tjerë ku nuk hyn dot as zjarrfiksja, as ambulanca. Ne kemi parë njerëz që shkojnë me barela në ambulanca, po metra të tërë të këtyre të zjarrfikseve, të tubave që të shkojnë deri në garazh. Pra, rrugët janë aq të ngushta, ne jetojmë në Tiranë, kemi parë sidomos periferit, lënë shumë për dëshiruar. Por dhe në zonat qendrore, pra në zonat kryesore të Tiranës, ka raste kur zjarrfiksja nuk hyn dot. Mua më ka qelluar në të paktën në dy raste që ka qenë e pamundur që zjarrfiksja të depërtojnë në pallat kur ka pasur një problem, po themi shpërthim bombule, në muzeopojt e komune e Parisit, në një kat, në katin e 5, dhe me zort madh i ka rënë nga krau tjetër i palatit, dhe është rrinë një linjë që është dashur gati 10 minuta që të shkoj tubi i zjarrfikses për të shuar zjarrin aty. Këto janë probleme që i përkasin jo vetëm ndërtuesit, por dhe urbanistikës, bashkisë dhe të gjitha institucionet që duhet i shikojnë për para se të kolaudohet një palat. Se në fakt janë kostot që do t'i vuajmë po ne cilët kemi kontribuar nga pak për gjitha gjërat që janë bërë, për dhënien e leve, për mbylljen e një syri. Do na gjykojnë dhe brezat të keq në këtë histori. Është e trishtueshme, por është e vërtetë. Ne ju falenderojmë shumë që ishit me ne ditën e sot. Dhe ju sugjeroj, sepse është ka shumë tema komuniteti që duhen trajtuar dhe do zgjojnë interesin, po shpresojmë dhe të ndërgjegjësojnë dhe ata që kanë në dorë për të ndryshuar diçka. Faleminderit shumë. Faleminderit.